Mirë, faleminderit që keni ardhur në Lëvizja Shqipëre, po qenë në firë zyrën koordinuese të kësaj Lëvizje, duke shënuar stacionin e 7 të këtyre zyrave, përfshi Vlorën, Durrësin, Shkodrën, Kuksin, Korçën, dhe sot po vim në firë, me idenë që kjo zyrë koordinuese të jetë një lloj shtabi për degët që Lëvizja Shqipëria e Re mendon të krijojë në qarkun e Fierit, duke përfshirë qytetet kryesore, domethënë Fierin, Ballshin, Roskovecin, Patosin, po edhe komunat që janë brenda këtij qarku. Në kuadrin e riorganizimit që po bëjmë ne si Lëvizje, ne mendojmë që në qarkun e Fierit synojmë që të marrim një deri në dy deputet, sigurisht duke paraqitur alternativat tona, të cilat mendojmë se janë diçka ndryshe nga aspekti aktual politik në Shqipëri. Gjithashtu ne mendojmë që duke u zgjeruar me antarë, simpatizantë, me seksione, pra duke u bërë një organizëm si të gjitha forcat e tjera politike, dhe duke marrë për bazë platformën që ndryshojmë nga partitë kryesore që janë sot në Shqipëri, mendojmë që mund të japim një kontribut në zhvillimet shqiptare. Sigurisht, Lëvizja Shqipëria e Re është një lëvizje që është në koalicion me Partinë Demokratike dhe ne quajmë të drejtë, e vlerësojmë të drejtë drejtimin politik, por shikojmë se disa dikastere ose disa sektorë kanë probleme në të cilat Lëvizja Shqipëria e Re mund të japë një lloj kontributi që është edhe origjinal, por edhe që është më afër shqetësimeve të njerëzve. Gjithashtu, Lëvizja Shqipëria e Re është tashmë në koalicion me aleatët jashtë Shqipërisë, domethënë me partinë e kryeministit Erdogan, ndërsa në Kosovë është aleatë me partinë Ramush Haradinaj, ndërsa në Maqedoni është aleatë me partinë demokratike të Mendu Thaçit. Sigurisht, kjo është një sfidë për Lëvizjen Shqipëria e Re, sepse shqiptarët janë ngopur me parti ose me alternativa, por ne mendojmë që për shkak të programit, platformës, mund të kontribuojmë pozitivisht në zhvillime shqiptare. Nuk është se në si Lëvizje nuk kemi një program tërësor për në shkallë kombëtare, por ne mendojmë që në dy-tre dikastere, si që është ajo e Ministrisë Kulturës, ose si që është Ministria e Punës, apo një ministri e re që mund të hapet Ministria e Diasporës, këtu ne jemi investuar më seriozisht edhe kemi përgatitur disa programe që mendojmë që i bëhet mirë Shqipërisë. Gjithashtu kemi edhe disa përpiqemi të futim disa standarde të cilat aktualisht Shqipërinë nuk janë. Si mënyra si mund të zgjidhet presidentin e Shqipërisë, mënyra e kufizimit të mandateve, edhe thelbësoria është që ne përpiqemi që shqiptarët të bëjnë bashkëpërgjegjës në zhvillimin e tyre, sepse këtu ndodh që një kryetar bashkie zgjidhet dhe nuk kontestohet nga askush, edhe kur s'punon, një kryetar komune po ashtu, pushtetet e pavarura në Shqipëri zgjidhen në majorancat e radhës, nësa ne mendojmë që kjo mund t'i kalojë direkt popullit. Gjithashtu ne kemi mendojmë të fusim disa nisma të reja, për shembull referendumet semestrale, të cilat janë një masë që frenon edhe verifikon pushtetet e të zhonët tyre që qofshin. Tani ky është takimi i parë. Sigurisht ne do vim më shpesh në Fier, sepse mendojmë Fieri është një qytet i rëndësishëm, domethënë është një qytet, domethënë me resurset e jashtëzakonshme, por fakti që dhe në Fier mungojnë disa politika që mund të rinjëjnë Fierin, ne mendojmë që këtu mund të japim një kontribut kryesor. Kjo është fjala ime e shkurtër. Bashkë me mua ka ardhur edhe Vilma Kërçiku, që është në kryetare e Lëvizjes edhe kryetare e Forumit Rinor. Gjithashtu
Çajup Çangullari që është kryetari i partisë për organizimin e lëvizjes, Lisan Subashi që është pra drejtues e lartë të lëvizjes dhe kolegët e mi gazetarë.